بس لازم بإذن الله تعالى for خلال الفطرة for punët e natyrës janë quajtur punë të natyrshme, punë të fitrës, për shkak se Zoti i Madhërisëm i ka krijuar njerëzit me prirje të natyrshme për të pëlqyer këto punë, për vlerësimin e këtyre punëve. Dhe Zoti i Madhërisëm i ka krijuar njerëzit pra me një natyrë të tillë. Këto punë janë gjëra që i kanë bërë pejgamberët dhe janë gjërat të cilat i kanë patur të gjitha legjislacionet që Allahu subhanahu wa taala u ka zbritur pejgamberëve. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka than el fitratu khamsun aw khamsun min el fitra el khitanu الختان والاستحداد وتقليم الأظافر ونسف الإبط وقص الشعر بس جرى ين بري فطرة فطرة نسيروها مفاق مفار تتشيش تايو اشت سنتيمي سنت لكم اپارا ادوتا është heqja ose ruajtja e qimeve të pubertetit. E treta është shkurtimi i thonjve. E katërta është kulja e qimeve të sjetullave. Dhe e pesta është shkurtimi i mustaqeve. Në këtë hadith janë përmendur 5 gjëra, por janë përmendur dhe disa gjëra të tjera në një hadith tjetër. Është hadithi Aishës radhiyallahu anha, e cila thotë se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Ashrun min al-fitra." 10 punë janë prej fitras. Janë punë të natyrshme. Janë gjëra për të cilat njeriu i drejtë është i prirur që t'i bëj, është i prirur në mënyrë të natyrshme, se kështu e ka krijuar Allahu i lartësuar, që të ketë prirje të natyrshme për veprimin e tyre gjërave, për pranimin e tyre dhe pëlqimin e tyre. Atëherë, ashrun min el fitra, 10 punë ka thënë pejgamberi alayhis salam janë prej fitras. Qasu shari është shkurtimi i mustaqeve, ose mustaqeve. Qasu shari po i afa u lëhja, lëshimi i mjekës. E dyta, e treta, është mizvaku, përdorimi i mizvakut, për cilin kemi folë në herën e kaluar. E katërta është istinshaku l-mai, të fusësh ujin fort në hund dhe të nxjerrësh nga hunda në abdes. E pesta, është shkurtimi i thonjëve. E gjashta është larja e nynjeve dhe brendësive të gishtrive, qofshin të duave apo të këmbëve, në aftes dhe në gusull. E shtata është shkulja e qimeve të sjetullave. E teta është ruajtja e qimeve të pubertetit. Dhe e nënta është intiqasul ma, është përdorimi i ujit për të pastruar nga nevoja e madhe dhe nevoja e vogël. Dhe e dhjeta, faktikisht transmetuesi ka dyshuar për të dhjetën, por thotë mendoj se profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur el madmada, ka përmendur gargaran, futjen e ujit në gojë dhe në gjerën e ujit nga goja për pastrimin e gojës. Pra në këtë hadith janë përmendur 10 punë të fitrës. Ndërto janë edhe 5 të cilat janë përmendur në hadithin e kaluar.
Atëherë le të marrim këto gjëra të fitras me radhë. Duke filluar me sunetimin. Sunetimi është detyrë për meshkujt dhe një punë e pëlqyeshme për femrën. Sidomos për femrat që jetojnë në vendet e nxehta. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka dhënë urdhër dikujt që pranoi fen islame që të hiqte qimet e kufrit dhe të bëhej sunet. Çka do të thotë se sunetimi është detyrë. Babai profetëve Ibrahimi alaihi salam është bërë sunet në moshën 80 vjeçare. Në hadith vërtet që shënon Buhariu në Sahihun e tij, përmendet se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: Inna Ibrahima Khalil ar-Rahman ikhtatana wa qad atat alayhi 80 sana. Wa ikhtatana bil qaddum. Pejgamberi i Zotit Ibrahimi alayhi salam është bërë sunet në moshën 80 vjeçare. Ai është bërë sunet me sopat. Radhiya sallallahu alaihi wasallam. Atëherë sunetimi është detyrë. Për sa i përket kohës së sunetimit. Në fakt një hadith i pejgamberit alayhi salatu wasallam tregon se fëmia bëhet sunet në ditën e 7. Por nuk është detyrë që të bëhet sunet në ditën e 7. Nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu vjen sa ta bëhen sunet afër moshës së pubertetit, moshës së pjekurisë. Do më thënë pak para kësaj moshe. Kjo përsa i përket sunetimi. Sunetimi është detyrë. Është fjala për sunetimin e meshkujve, ndërsa sunetimi i femrave është një punë e pëlqyeshme. Më seksuar është për femrat të cilat janë në vendet e ftohta, në vendet e nxehta. Më pak e rëndësishme është për femrat që gjenden në zonat të ftohta, sikurse është në zonat tona. Por gjithsesi ajo mbet një punë e pëlqyeshme, sepse është praktikuar në kohën e Muhamedit alayhi salatu wassalam dhe për sa i përket asaj që pritet tek femra, janë ekspertët ato të cilat e përcaktojnë gjë të tillë, por është një rregull si për meshkujt dhe për femrat që është e sunetimit. Në kohën e pejgamberit siç e thash, veprojnë gjë të tillë. Madje profeti sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar njërin nga femrat që merreshin me sunetimin, që bënin sunet, që të mos priste fort, duke përmendur si arsye se kjo do të ishte më mirë për marrëdhënien e tyre bashkëshortore. Kjo për sa i përket sunetimit. Puna e dytë është ruajtja e qimeve të pubertetit. Është fjala për qimet rreth organeve gjinore, qofshin tek femra apo tek mashkulli. Është detyrë shkurtimi, shkulja ose ruajtja e tyre të paktën një herë në 40 ditë. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka caktuar si afat maksimal për pastrimin nga gjëra të tilla si flokë, qimet e pubertetit, prerja e thonjve 40 ditë. Në fakt është e mira që të hiqen qimet e pubertetit, të ruhen sa herë që është e nevojshme. Në mënyrë që njeriu të mos mbajë pislëk në trupin e tij, gjëra të cilat nuk janë të hiqshme. Por afati maksimal është 40 ditë, siç e thamë. Së treti, profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur shkurtimin e thonjve. Shkurtimi i thonjve është detyrë të pastën një herë në 40 ditë, por në fakt duhet të shkurtosh sa herë që zgjatet flokët, atë thonjt,
të shkurtohet pjesa që del nga mollzat e gishtrive, të mos shkurtohen fort që dëmtohet mishi apo gishtrit, por të shkurtohet aq sa është e mundshme, është e nevojshme, në mënyrë që të lahen mirë gishtrit, të lahen mirë vendi tek thonjt dhe mollzat e gishtrive, edhe të mos mbetet pislak. Sepse ndoshta mos shkurtimi i thonjve mund të përbëj pengesë për mbërritjen e ujit brenda thonjve, ose jo brenda thonjve, por tek gështrit, tek mozat e gështrive, shka bën që aptecit mos jetë i rregullt, mos jetë i saktë. Kështu që duhet të shkurtohen thonjt sa herë që zgjaten, dhe kjo ndryshon me i person tek tjetri. Ndosha është nevojshme shkurtohen njërë një javës, njërë në 10 dit, ose njërë në 2 javë. Pastaj profetis sallallahu alaihi wasallam ka përmendur netful ibt, shkulljen e qimeve të sjetullave. Edhe kjo është një gjam, një gjenike, nuk diskutohet, sepse nga djersitja mundet që sjetulla të mbajnë erë të keqe, mund të ndoten, kështu që është nevojshme të hiqen qime që njeriu të jetë sa më i pastër. Pra kjo është prej punëve të fetrës. Mund të shkulen ose mund të ruhen qimet e sjetullave. Pastaj pejgamberi alayhis sallatu wassalam ka përmendur shkurtimin e mustaqeve. Mustaqet të pakën dhe shkurtohen që të mos binë me buzën e sipërme. Çfarë është më gjatë se sa buza e sipërme prej mustaqeve, duhet që të shkurtohet. Afati i shkurtimit ndryshon nga një person tek tjetri, e rëndësishme është që të mos ta tejkalojnë të saktë, mos ta tejkalojnë buzën e sipërme. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka thënë rruni mustaqet, por ka thënë shkurtojini mustaqet, siç vjen në një hadith tjetër, ahfu shawarib, shkurtojini fort mustaqet. Për që burri do të mbajë mustaqen, sepse si mustaqet dhe mjekra janë shenjë burrërie, por do t'i shkurtoj ato që të mos bimi buzë, sepse kjo është më higjienike, nuk diskutohet, se mundet që të depozitohen, të grumullohen mikrobe, mund shkaktojë edhe dëme, kështu që mbi mustaqet do të shkurtohen mustaqet, dhe por do të shkurtohen, më mirë është të shkurtohen fort. Kjo përsa i përket mustaqeve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin tjetër ka përmendur dhe lëshimin e mjekrave. Ka thënë wa yaqa'u al-lahya, lëshimi mjekrës. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala thot i'fa'u al-lahya tarkuhu wa 'adamu qasdi. Thot do të thotë që ta lëshosh mjekrën dhe të mos e shkurtosh. Por sa dhe si do të lihet mjekra? Fillimisht ç'është mjekra? Mjekra janë qimet që dalin mbi faqe, që dalin mbi nofull. Kjo është mjekra, por nuk hyn tek mjekra pjesa që është në nofull, që është afër qafës. Është pjesa që është mbi fytyrë, që është mbi fytyrë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë një hadith tjetër, ahfu shawarib wa afu liha. Hadithin e transmeton Abdullah ibn Umeri dhe e sjell Buhariu në Sahihun e tij. Shkurtojni fort mustaqet dhe lëshoni mjekrat. Atëherë ç'nën kupton lëshimi i mjekrës? Sipas Imam an-Nawawi rahimahullah, nën kupton lëshimin dhe mosprerjen e saj. Por disa nga shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam e kanë shkurtuar mjekrën. Shkurtimi i mjekrës është transmetuar dhe nga mjaft dietar prej të parëve të këtij umeti. Kështu që mendimi më i saktë është se mjekra është e pëlqyeshme të lëshohet deri në një grusht. Pas një grushti mjekra
është e mirë që të shkurtohet. Sepse shkurtimi i saj është transmetuar nga Abdullah ibn Umar, është transmetuar nga Abu Huraira shkurtimi i mjekës, është transmetuar edhe nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu marrja prej mjekës. Abdullah ibn Abbas kështu ka shpjeguar fjalën e Zotit subhanahu wa ta'ala në Kur'an: "Thumma liqdhu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bil bayt al atiq." Thumma liqdhu tafathahum. Këtu do të thonë ka ndër të tjera ka përmendur dhe marrjen prej mjekrës. Për sa i përket gjatësisë, atëherë mjekra do të linjë deri në një grusht. Vërtet pejgamberi alayhis salam ka thënë lëshoni mjekrat, por nuk ka patur për qëllim që të linjet mjekra pa kufi, se po të ishte ky qëllimi Muhamedit alayhis salam, atëherë Abdullah ibn Umar, që ishte shumë i interesuar për të ndjekur pejgamberin alayhis salam hap pas hapi dhe për të zbatuar në mënyrë të përpikë të veprat fundit të profetit sallallahu alejhi wasallam, nuk do ta linte një gjë të tillë. Po kështu dhe Ebu Huraira, po kështu dhe Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an. Fakti që është transmetuar nga këta njerëz shkurtimi i mjekrës tregon se shkurtimi i mjekrës ka qenë një gjë e zakonshme tek shokët e profetit alayhi wasallam, është fjala për atë që kalon një grusht. Po përsa i përket anash, a mund të merresh, do të them, përsa i përket gjatësisë, tam në një grusht. Dhe mirë është mos e lësh më gjatë se një grusht. Po përsa i përket anash, në fakt ajo që transmetohet nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu është marrja dhe anash. Por pejgamberi alayhis salam mjekën e ka pasur të dendur, dhe kjo është fakt. Pejgamberi alayhis salam mjekën e ka pasur të dendur, ka pasur të madhe. Dhe kur lexonte profeti sallallahu alaihi wasallam Kur'an, kjo gjë kuptohej nga lëvizja e mjekrës së tij në namazin e drekës dhe këtë i këndis ku profeti sallallahu alaihi wasallam lexonte me zë të ulët. Atëherë mund themi se lejohet të merret nga mjekrës anash ato qime të cilat fluturojnë ose nuk janë në harmoni me pjesën tjetër të mjekrës. Se muslimani duhet paraqitet në paraqitje të mirë. Shariati ka këshilluar që muslimani të paraqitet mirë, të ketë një pamje të mirë, dhe qimet që fluturojnë nga mjekra apo që lëvizin në një mënyrë jo harmonike me pjesën tjetër të mjekrës, nuk është arsyeshme që edhe nuk është e hijshme të mbahen, kështu që ato mund të hiqen. Atëherë do të shohet mjekra, qoftë edhe e dendur, do të lëshohet deri në një grusht. E a mija rësha të sa mjekën e ka pasë të dendur, e ka patur të madhe. Po kjo nuk do të thotë që e ka patur mbi një grusht, sepse nuk ka ndoj dëshmi që të regonë për një gjithë djelë. Sallallahu alaihi wasallam. Po përsa i përket shkurtimit të mjekës në një grusht, a lejohet apo jo? Në fakt, shumë dietarë mendojnë se shkurtimi i mjekës në një grusht është haram. Ka edhe dietarë të cilët thonë se në një grusht mund shkurtohet në një grusht. Në fakt ndonjë një argument të prerë nga pejgamberi alayhis salam që nuk lejohet shkurtimi në një grusht, nuk kemi. Por ne kemi faktin që pejgamberi alayhis salam e ka lënë mjekën dhe ka qenë mjekra ti ka qenë e dendur, siç përmend në hadithin, ka qenë e madhe. Po kështu dhe shokët e tij kanë qenë mjekër, edhe brezat e dietarëve të një pasnjëshme, do të thonë, dietarët e çdo brezi kanë patur mjekër dhe transmetimet, sidomos dietarët e seleve, transmetimet janë të shumta. Pra kishim mjekur të dendur. Çka do të thotë se mjekra duhet lënë? Ashtu si që është, e dendur. Sepse kjo është praktika pyramidit a.s. Kjo ka qenë praktika sahabëve dhe kjo ka qenë praktika e dietarëve të ummetit brez pas brez. Po në qoftë se dikush do të shkurtojnë diçka më shumë se një grush, nuk kemi ndonjë argument pa diskutueshëm të prerë për të thënë se ti ke bërë një haram apo ke bërë një gjuna. Ndonëse kjo është në kundërshtim me atë që është më e mirë, që është më e preferueshmja, që është praktika
të parëve të këti ummeti. Por, ka disa që thonë se mjafton të lëshosh mjekën dhe sa do që të lësh pak mjekën dhe sa do që të shkurtosh, që ufëse të shkurtosh rrafsh me fytyrën, me faqet, nuk ka gjë. E rëndësishme është që të motivesh briskën mjekës, po të shkurtosh kurtoj e sa të dush. Sepse në këtë mënyrë thonë e ke plëcuar urdhën e profetit a.s. Por kjo nuk qëndra, kjo nuk është e vërtet. Sepse kjo do të thotë që ta krahasosh mjekrën me mustaqen. Dhe të bësh me mjekrën atë që duhet bërë me mustaqen. Për Amerika të shkurtoni fort mustaqen dhe lëshoni mjekrën. Shka do të thotë detyrimisht që mjekrën do dihet me gjatë se mustaqen. Se në qovë se mjekrën nuk dihet me gjatë se mustaqen, nuk është përmbushur detyra. Dhe kjo është keq interpretim i hadithit Muhammedit a.s. Pra gjithë sësi mjekrën duhet lanë më gjatë në sa mustaqet. Sepse këtë nuk kupton fjale për gamit a.s. Shkurtoni fort mustaqet dhe lëshoni mjekrat. Por rujtja e mjekës të përnësht. Rujtja e mjekës të shara. Lëshimi saj është detyr. Sepse për gamit a.s. ka dhenë urdhër. Dhe urdhri për gamit a.s. të regon për diçka të detyrueshme. Së pari, së dytin, Pejgamberi alayhis salam e ka konsideruar si një ndër punët e fitras, të natyrshmërisë, punëve të natyrshme. Dhe nuk lejohet që besimtarët të ndryshojnë natyrën që i ka dhënë Zoti subhanahu wa taala. Zoti madhërisëm ka thënë në Kur'an: "Wa la amurannahum falyughayyirun khalq Allah." Unë do të jap urdhër atyre që të ndryshojnë krijimin që u ka dhënë Zoti subhanahu wa ta'ala. Që është bie ndeshme i fakt të tillë ruajtja e mjekës. Një arsye tjetër është se ruajtja e mjekës është ngjashëm me kafirat. Është imitim ndaj kafirave. Janë kafirat ata të cilët futën në vendet islame ruajtjen e mjekës. Më herët njeriu thyhej nëse do të rrinte mjekë, ruante mjekën për brezat e hershëm. Dhe ishte shumë e vështirë që të shikoje ndonjë burr mes muslimanëve, qoftë edhe prej besimtarëve të thjesht, që ruante mjekrën. Kemi disa vende si Pakistan dhe Afganistan që janë akoma kështu. Por pas okupimeve që u bën botës islame, u fut kjo risi, kjo vepër e keqe dhe e shëmtuar dhe u përhap mes njerëzve ruajtja e mjekrës në masë. Pra kjo është edhe ngjashëm me kafirat. Ndoshta dikush mund thotë se e ka kafirat të cilët lëshojnë mjekrat. Ndoshta ka disa kafirat të cilët duan që ta ruajnë këtë veti burrërie. Dhe fakti që e bëjnë disa kafira nuk do thotë që ne të mos e bëjmë këtë punë që është prej fetras. Një arsye tjetër është se Zoti madhërisht ka krijuar meshkujt me mjekër, nërsa femra nuk kanë mjekër. Kështu që edhe kjo është një arsye, sepse burri duhet të ndryshojnë nga gruaja. Këto janë disa argumente të cilat dëshmojnë se duhet që të lëshohet mjekra. Çështja tjetër që ka përmendur pejgamberi alayhi salatu wassalam është ruajtja e qimeve të pubertetit. Për këtë çështje ne folëm pak më parë. Pejgamberi alayhis salam ka folur dhe për shkurtimin e thojve, edhe për këtë folëm. Ka folur për lajën e gishtrive. Për këtë çështje do të flasim. Qëllimi është që të lahen pjesët e brendshme të gishtrive dhe uji kur merr atest të përshkojë të gjitha gjymtyrët e abdesit. Të gjitha pjesët që duhen lanë në aptes, të mos mbetet asë një pjesë që nuk ka rritur në të uje. Kjo vlenë edhe për pjesët e tjera të trupit, në cilat është e vështi që të mbëri uje, ose që është e nevojshme të pastrove, sepse në të mund të grumullohen pistlesi ose mikrobe dhe mund shkaktojnë dame njëri, dame shëndetsore, por mund pengojnë edhe mbritjen e ujit.
Pra, kur merr buzët, do të kesh parasysh që të lash mjes jetullat dhe pjesët e trupit ku ndoshta është e vështirë që të arrijë uji. Pashtu kur merr abdest, kesh parasysh tek veshët të pusësh mirë gështrit në vesh, të duhet që të pusësh gështrit në njëri tjetër në mënyrë që të pastrohen mirë, brendësit e gështrive ti pastrosh, ti fërkosh. Po ashtë në njëta gjë vlen edhe për gështrit e këmbëve. Atëherë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur dhe mizvakun. Për mizvakun ne kemi folur për në herën e kaluar. Këto atëherë janë pak a shumë punët e fitras për cilat ka folur pejgamberi alayhissalatu wassalam dhe duhet i kemi parasysh. Është përmendur këtu dhe elesin shak, putja e ujit në hundë dhe nxjerrja e tij, për këtë çështje kemi folur kur kemi folur për abdestin. Është përmendur gjithashtu edhe putja e ujit në gojë kur merr abdest, edhe për këtë çështje kemi folur kur kemi sqaruar çështjet e abdestit. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që ti bëjtë dobish me këto që gjuam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, zotë është blefë në të mirë.